2008. Dhe koncerti parë që e ka bërë në Shqipëri ka qenë Gjirokastër me mua. Koncerti dytë që ka bërë në Shqipëri ka qenë në Korçë përsëri me mua. Dhe i tretë dhe i vërtetë është në Tiranë, por vetëm. Deri tani është një ambient shumë i veçantë, siç edhe na ishte premtuar, do të jetë realisht një mbrëmje shumë e veçantë sot. Një artist grek i cili është shumë i komentuar për faktin se është shumë popullor, shumë i talentuar, vjen në Tiranë për herë të parë në një koncert të këtyre dimensioneve. Absolutisht do ta shijoj, nuk është se jam dëgjues e rregullt të muzikës greke, por muzika greke është e mrekullueshme. Edhe ka këngë shumë të bukura, por nga të cilat u njoh pak fatkeqësisht.